është zhvilluar në Libohov edicioni i tretë i eventit Qytete me Kala. Ky aktivitet i cili organizohet nga Këshilli i Qarkut Gjirokastër në bashkëpunim me Këshillin e Qarkut Elbasan ka për qëllim shkëmbimin e vlerave kulturore artistike dhe promovimin e kalave si monumente kulture. Eventi filloi në Kalane e Shanishas me ansamblin artistik të dy qyteteve. Kemi kryesisht vallet e zonës Elbasanit, kemi vallet e Shqipërisë së Mesme me motivet e Elbasanit dhe është një vallet tjetër që është zona e Shmilit me motivet malësisë së Elbasanit. Qëllimi është që të promovojmë kulturën, traditën, t'i përçojmë te fëmijët e brezëri duke i mësuar me vallet tradicionale dhe me kulturën e me gjitha gjërat tradicionale. Ne jemi grupin Elbasanit dhe kemi dy valle për të kërcyer, një Shmilin dhe Shqipërinë e Mesme, që të zgjerojmë më shumë pjesën e traditave. Ndoshta Shmili nuk është përmendur shumë në përqytete dhe pse jo mos ajo sillim ne. Ndoshta Shqipëria e Mesme besoj se mund të jetë parë nga shumë valltar të tjerë, por që pse jo ta shikoni nga grupi jon. Më pas aktiviteti vijoi në sheshin e qytetit me ekspozitë grafike të piktorit Fatbardh Marku, ekspozitë fotografike Elbasanin në 100 vjet, dokumentar për qytetin e Elbasanit e të tjerë. Oh, me te, oh, me kanara, moj me se. Në këtë rast, me qenë se ishte edhe dita caktuar, kërkuan grafika me temë të lashtësisë së qyteteve, dhe këtu në përgjithësi trajtohet jeta dhe rrugicat e vjetra të kalas të qytetit të Elbasanit. Këto vërtetojnë historinë e lashtë dhe janë fakte konkrete të dica jo në rastin e kalas të Elbasanit, është jo një qindra veçare apo vjetra veçare, po është mijëra veçare. Elbasani është një ndër qytetet më të lashta, mbi bazën e kalas të kanë, po është romake. Enkas për këtë vend kemi sjell ekspozitën Elbasani 100 vjet. Është ekspozit me fotografi të ndryshme të qytetit në 100 vjet Elbasan. Do më thonë të gjitha etapat, para shlirimit, gjatë kohës komunizmit dhe Elbasanin ditët e sotme. E shira e tretë që e bëjmë të aktivitet, e kemi bërë Gjirokastër, është një bashkëpunim shumë i mirë midis qytetit dhe midis bashkive për qytetet me kala. Ne kemi dëshirë që ky aktivitet dhe vitet e të ardhshme të zhvillohet bashkërisht edhe me Shkodrën dhe me Beratin, pse jo. Është një bashkëpunim midis qytetit, promovimi i vlerave më të mira turistike dhe të trashëgimisë kulturore, të cilat janë një atrajent sa më i mirë për turistët të huaj të vënë dhe vendos. Në këtë aktivitet u vlerësua me certifikat mirënjohje profesor Besnik Ismailati për kontributin e tij në serinë e botimeve për njohjen dhe promovimin e vlerave historike, natyrore, kulturore dhe letrare të Libohovës dhe më gjerë.